Miqtë Publial, përshëndetje. Ju njohim me datën 20 korrik 2022 me parashikimin për 12 qenjet zodiakale. Ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube në Publial duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment. Qëndroni me ne në vijim. Dashi. Tendencat tuaja rebele do të çojnë në telashe financiare. Nëse nuk mund të merreni një lojë të mirë të një ekipi, do të humbisni një mundësi për të punuar më shumë rreth një marrëveshje shumë fitimprurëse. Jini më shumë bashkëpunues, e as mos jepni dhe mos merrni hua. Përzierja e miqësisë me financat është gjithmonë një gabim. Demi. Le t'ju mbush dikush me dashuri. Kjo është një kohë e mirë për t'u ulur dhe për t'u çlodhur. Nëse jeni vetëm, merreni këtë mundësi për të përkëdhelur veten. Blini rroba të reja dhe shijoni një trajtim në spa. Mos insistoni të bëni gjërat në mënyrën tuaj në një marrëdhënie. Ignorimi i nevojave të një partneri do të largojë një person të mirë. Binjakët. Shtëpia është një burim i kënaqësisë së thellë. Bëni aktivitete shtëpiake si gatim, rregullim dhe mirëmbajtje. Kreativiteti dhe mënyra e krijimit të një stresi të rehatshme dhe jeta publike do të ndihmojë që të shmangësh dhe stresin. Mbyllni dritaren, fikni celularin tuaj dhe shikoni disa filma sentimental. Mos lejoni që të frika të ndërhyjë në botën tënde profesionale apo dhe në performancën jetësore personale. Gjithashtu duke qëndruar i fokusuar në detyrat tuaja do t'i shpëtoni dhe shqyrtimit të një mbikëqyrësi. Gaforia. Formimi një partneriteti të qëndrueshëm këshillohet të jetë i fuqishëm. Kërkoni një person që mund të jetë dhe i rakorduar mbreslënës. Gjithashtu aftësitë e shkëlqyera ndërpersonale do të avancojnë. Një mik egoist nuk mund t'i besohet më me sekrete. Rezistojeni tundimit për të besuar një individ i cili mund t'ju tradhtoj. E në fund të fundit, nëse doni të shprehni ndjenjat e shpresën e frikës tuaj më të thellë, mbajeni në një ditëlar më mirë. Luani. Është tepër e rëndësishme i dashur Luan të jeni me takt me një partner biznesi ose romantik. Edhe nëse mendoni se idetë tyre janë absolutisht absurde, duhet të pretendoni t'i merrni ato seriozisht. Qëndrimi juaj i respektueshëm do të hap rrugën për një kompromis që është i mirë për të dy. Mosgatishmëria për të kryer përgjegjësi të zakonshme do të shkaktojë pakënaqësi. Virgjëresha. Hiri, mendja dhe hieshja juaj tërheqin shumë interes. Nëse jeni vetëm, do të jetë një kohë e mirë për të postuar një profil në një faqe takimesh në internet. A jeni tashmë në një marrëdhënie? Bëni një pushim të vogël, mos vendosni shumë besim tek një njerëz i famshëm që po promovon diçka të shenjtë. E ndërkaq, nëse është shumë tërheqëse dhe e rëndësishme të mbani mend se çfarë është një ushtrim i stilistëve më të mirë për të dukur shkëlqyeshëm. Peshorja. Pak paqe dhe heshtje është ajo që ka urdhëruar dhe doktori për ju. Dhe vend që të shkoni në një festë të madhe, të paktën shijoni një mbrëmje të vetmuar. Dëgjoni muzikë, lexoni me kënaqësi apo dhe ngazëlloni nga një banjo romantike. Koha larg nga zhurmat do të jetë terapeutike. Një burim i të ardhurave të pamerituara mund të thahet shpejt. Akrepi. Konfliktet me familjen po bëjnë që të humni tepër gjumin. Ndërkaq ju jeni i lodhur duke u përpjekur të kërkoni respektin. Në vend që të humbisni energjinë tuaj në këto apele emocionale, ktheni vëmendjen në aktivitete që ju sjellin gëzim. Do të jetë e pamundur të vim në një marrëveshje financiare me një person të çrregullt. Shigjetari. Do të ofrohet një punë tepër e mirë. Do të gëzoni punën me një klient të pasur që e di se çfarë do. Nëse bën një punë të mirë, do të bëhesh personi i përhershëm në këtë pozicion. Mënyra juaj e këndshme për të bërë përshtypje të madhe në vend që ti rezistosh te këtyre projekteve, përpiquni të mbështeteni në to. Ju mund të jeni të lumtur dhe me rezultatet në fund. Britsjapi.
Digniteti juaj fiton respektin, mos u habitni kur të kërkohet të merrni drejtimin e një grupi tepër të rëndësishëm. Antarët kanë besim tek ju dhe do t'jeni një kujdestar i mirë i burimeve të tyre. Ata gjithashtu ju besojnë të përfaqësoni grupin në mënyrë të hirshme. E ndërkaq do të dëgjoni disa lajme të pakëndshme për dikë që ju doni. Një valë emocionesh do të derdhet mbi ju për shkak të këtij zbulimi. Ujori. Kujdesuni të sfidoni autoritetin e një eksperti. Do t'jeni të zëngusht nga dikush që ka fakte dhe shifra të besueshme në dispozicionin e tij. Ju mund të mos pajtoheni me mendimet e tij dhe kjo është për shkak se jeni duke u dhëhequr nga zemra dhe jo nga logjika. Miratoni një qasje më logjike. Një mërzitur në shtëpi do mund të detyrojë të bëjë ndryshime të rregullave tuaja të jetesës. Mund të jetë nevojshme gjetja e një strehimi të përkohshëm larg. Peshqit. Mirësia juaj do të shpërblehet të dashur peshqe. Të paktën kështu ka shprehur astrologu italian Paolo Fuchs e kemi përcjell ekskluzivisht në Publial për ju. Thuhet më tej se dikush do të ftojë të bëjë një udhtim relaksues si falënderim për suportin që i keni ofruar. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të ndryshuar dhe peizazhin. Ndërkaq në një ikje të përkohshme nga punët e shtëpisë ka për t'ju suportuar më shumë për të pushuar, relaksuar dhe përmbushur bateritë tuaja. Gjithashtu rezistojeni tundimit për të dalë në përfundime se një mik apo dhe një afër mos e fshinj mund të ketë diçka më shumë për ju. Do të ruani një marrëdhënie tepër të rëndësishme, por dhe konstante.